Kush janë hunzakët që thuhet se janë pasardhës të ilirëve? Në qëfar teritori jetojnë? Qëfar gjuhe flasin? Para ardhësit tan, ilirët janë shpërndar gjithandej. Pas betejave palavdi të priesve të tyre, ata e ndëshin në kërkim të një dheu të dytë, largë në nështrimit dhe shfrytëzimit. Në librin Arvanitasit, historiani i madh me prejardhje shqiptare Aristidh Kola dëshmon një nga qindra histori të vendosjes së ilirëve në një shtet larg Ilirisë. Po ashtu edhe një skenarist i quajtur Hilton xhiroi një fis në Pakistanin e largët. Vendi ku ishin vendosur këta njerëz quhej Hundaz. Hunzakët, një fis me prejardhje ilire, tashmë edhe sot e kësaj dite me tradita, gjuhë dhe zakone të ndryshme nga popullsia vendase, është vendosur në Kafiristan, në pjesën e Pakistanit, aty ku e kanë kufirin e përbashkët, Afganistani, Pakistani, Kina e Tajikistani. Ku ndodhet një lugin e quajtur Hundaz, pasi forma e saj është në formën e hundës, e futur midis maleve, 7.000 deri në 7.800 metra të lartë. Aty jeton një popull i ndryshëm nga popujt e tjerë që e rrethojnë, si nga kultura, nga veçoritë fizike, nga bardhësia e lëkurës, nga origjina dhe nga gjuha që ata flasin. Ata janë pasardhës të 6.000 luftëtarëve ilirë që u larguan nga vendi i tyre pas vrasjes së mbretit Kliti nga Aleksandri i Madh rreth vitit 300 para Krishtit. Për shkak të distancës, nuk mund të ktheheshin në shtëpi dhe u martuan me gratë vendase. Gjuha e tyre u quajt burrishte apo gjuha e burrave, është e përzier dhe nuk shkruhet. Shumë zakone dhe tradita të tyre dëshmojnë prejardhjen ilirohelene të tyre, këtë dëshmon edhe Ernesto Skura në shkrimin e ti Ilirët në Afganistan në gazetën Lidhja të Antonio Bellushit në maj të 1983. Hunzakët janë të bardhë dhe me mollëza të kuqe. Shumica e 50.000 hunzakëve kanë sy blu, të gjelbër ose bojhiri dhe flokë që kalojnë nga e verdha e misrit tek e zeza e korbit. Disa fëmijë kanë edhe flokë të kuq. Lartë në male është një fis i madh që quhet kalash dhe ngjashmëria e tyre me paraardhësit evropian të lë me gojë hapur. Perëndit e kalashëve kryesohen nga perëndia Dizau, diell Zeus. Kalashët skalisin në portat e tyre edhe një gjë që shpreh origjinën e tyre të lashtë ilire dhe lidhjen e tyre me Aleksandrin e Madh, Dybrir Dhije. Edhe Skënderbeu, Dybrir Dhije kishte në përkrenare. Një lule të egër me ngjyrë të verdhë që fëmijët e mbledhin në mal apo fush e quajnë bisha. Një libër gjuhësor i holësishëm për rajonin e Hunzës është botuar nga profesori Etienne Tifu në vitin 1993. Nga ky libër tregohet se hunzakët përdorin shprehjet apo fjalët e mposhtme. E bukur si hëna, foljet kam dhe bëj në zgjedhimet e tyre të ndryshme, dhelpra e quan të tharët rushin kur nuk e arrin, zorë kur duan të thonë vështirë, shtrikën bët sa ke organin, sheja si kara e ka da, Agon, Akeni, Bubulima, Kurban, Beson, Hunda, Balkon e shumë fjalë të tjera që janë të njëjta me gjuhën tonë Shqipe. Kanë të përbashkëta në veshjen e malësorëve të Kosovës, të Maqedonisë dhe të Malësisë Shqiptare. Vallet e femrave janë shumë afër me ato tonat, kapën dorë më dorë, po ashtu kanë edhe vallen e shpatave. Kjo popullsi nuk përdor pijet e rajonit, pavarësisht se janë të rrethuar nga popujt musliman, ata përdorin verën të përzier me ujë, siç bënin edhe ilirët. Jetëgjatësia e tyre është një ndër veçoritë që i bën të dallueshëm. Këta janë banorë që jetojnë mes maleve të larta, merren me aktivitete fizike, punojnë në bujqësi dhe veten e quajnë arbërz. Ata janë vegetarian, sipas të dhënave, përdorin shumë pak mish. Gjithashtu një herë në vit në një periudhë prej 2 muajsh, komuniteti i Hunzës konsumon vetëm lëngun e kajsis, duke përmbushur një tradit shumë vjeçare. Shumë ekspert kanë treguar se mënyra e konsumimit është sekreti i jetëgjatësisë së tyre. Janë kopshtar të talentuar.
edhe pse vendi është malor, ai është shumë pjellor në prodhimin e zarzavateve, frutave e drithrave të ndryshme, si për shembull patate, bizele, kastraveca, grur, misër, elb, kajsi, dardh, moll, pjeshka e shumë pemë të tjera. Banorët janë bujqë të shkëlqyer dhe kanë krijuar një sistem mahnitës e madhështor terracash dhe vaditjeje për to. Ndërsa të dhënat e më poshtme janë nxjerrë nga libri i Dr. J. Milton Hoffman, Hunza, 15 fsheta të njerëzve më të shëndetshëm dhe më të vjetër që jetojnë. Kanalet kulluese që lidhin edhe ushqejnë terracat me ujë quhen kullse. Një mal ngjitur me luginën është i mbuluar me akullnaja, të cilat rrëshqasin me kalimin e kohës. Ky mal quhet Rakapushi. Banorët jetojnë në harmoni të plot, kanë shëndet shumë të mirë dhe jetojnë gjatë. Banorët e Hunzës janë të gjatë, rase bardhë dhe me flokë ngjyrë gështënje. Banorët e Hunzës jetojnë 100 deri në 140 vjeç dhe nuk njohin ndonjë sëmundje, çfarë do lloj qoftë. Njerëzit janë shumë mikpritës dhe ndihmues tek njëri tjetri. Nuk ekziston ndonjë lloj krimi në Hunza. Një djalë i lindur ushqehet me gji për 3 vjet, kurse një vajzë për 2 vjet dhe gjatë kësaj periudhe burri dhe gruaja nuk kanë marrëdhënie. Në Hunz nuk kanë ndarje të çifteve martesore. Kryetari i Hunzës e ka titullin i miri. Festa më e rëndësishme është festimi i vitit të ri diellor, ashtu si pallazgët e arbëreshët që festohet me 21 mars. Ky festim quhet Naurosh dhe dita e parë e vitit të ri bie me 21 mars. Në një ditë vetme të dhjetorit organizohen të gjitha martesat e vitit. Burrat veshin pantallona të bardha që i quajnë shalvare, ndërsa gratë bluzën e tyre e quajnë kamishe. Banorët tregojnë histori se si ata janë ngulmuar aty që nga koha e Aleksandrit të Madh. Nuk ka insekte përveç mizës së zakonshme. Deri nuk ekziston atje dhe po ashtu edhe mishi i derit nuk përdoret për të ngrënë. Ata mund të quhen 99% vegetarian, sepse mishin e dhive të egra e han me pakic vetëm në dimër. Nuk han qen, mace, pula apo bretkoca. Shkrimi për hunzakët po mbyllet me të fshehtat e jetëgjatësisë tyre që janë përmbledhur si më poshtë nga Dr. Hoffman, i cili e vizitoi 2 herë Hunzën. Sipas Hoffman, hunzakët janë të shëndetshëm dhe të qlodhur. Jetojnë në një klim të mirë ku mbizotron ajri i pastër. Hunza është një vend me tokë pjellore në thellësi. Këta banorë kryejnë ushtrime fizike ditore duke u ngjitur dhe zbritur tharracave. Po, sipas Hoffman, ata bëjnë gjumë të plot dhe në qetësi absolute për tërë natën. Prirja e këtyre banorëve është të pinë ujin që rrjedh nga akullnajat. Preferojnë çajin me rrëshirë shkëmbi që e quajnë shëllir jete. Hunzakët nuk kanë shqetësime dhe ushqehen me vitamina dhe minerale frutash, drithra të pasur e zarzavate. Ushqehen me asortimente ushqimore të pashëqerosura, padhjamra dhe yndyrna. Tek ata mungojnë sëmundjet. Nuk e pinë as kafen. Studimi i Hunzës dhe hunzakëve ka rëndësi të madhe për kulturën shqiptare, sepse nga që ka qenë një vend i izoluar për mijëra vjet, atje janë ruajtur të gjitha tiparet popullore, gjuhësore e zakonore, pëllazge, ilire, arbëreshe e shqiptare.